Pasi ndoqë këtë flesh informativ, duhet të thënë në fakt që tema kryesore e ditëve të fundit ka qenë pikërisht nisja e vitit të ri shkollor. Viti i ri shkollor nisi ditën e hënë, por për fatin tonë të keq, ashtu siç ndodh çdo vit, edhe këtë vit nuk ka qenë pa probleme. Përveç diskutimit për mësimin me turne apo kushtet në shkolla, janë të shumtë dhe fëmijët të cilët nuk mund të gëzohen njësoj si bashkëmoshatarët e tyre me çanta dhe mjete shkollore të reja. I tillë është edhe rasti i 26 jetimëve në Kavaj, Rogozhin dhe Elbasan. Por, kjo historie ka një fund pozitiv për fatin ton të mirë. Në ndim të tyre, ka ardhur gazetari Osman Stafa, i cili pasi dëgjoj për gjëndjen e tyre të vështirë ekonomike, u tregua i gatshëm për të treguar për kujdesjen e duhur dhe për të ardhur në ndim ai sa kishte dhe mundësi. Ne Osmanin e kemi sot të ftuar në studio. Osman, mirëmëngjes dhe faleminderit që erdhe. Mirëmëngjes dhe shumë suksese edhe juve. Faleminderit shumë. Ne duam të dim historinë e plot, pra si u njoftove me rastin dhe çfarë ndodhi më pas. Unë këtë e kam quajtur operacioni Bashkimi Bën Fuqinë në një kohë shumë të shkurtër. U organizuam jo vetëm unë, por dhe shumë miqtë të mi, të cilët pasi u tregova për rastet e 26 fëmijëve jetim, të cilët nuk mundeshin që në ditën e parë të shkollës të kishin çantat, por e mjetet shkollore, u organizuam për t'u mundësuar. Dhe në fakt, unë u vendosa në DNI nga një person i cili ishte pjesë një organizata atje, cilët i trajton të këta 26 fëmijë. Në disa, vetëm disa ditë, rreth 4-5 ditë nga dita e parë e shkollës, më vënd DNI dhe vendos duke menduar që okay, janë çanta, janë sirlapsa, fletore, e çdo gjë tjetër çfarë ata kishin nevojë. Është kaq e thjeshtë dhe kaq simple për ne të tjerë të sigurojmë, por ama për ta ishte e pamundur. Dhe më pas fillova një reflektim me veten në momentin e parë, pasi vetë kemi qenë fëmijë, kemi kaluar nga kjo rrugë në cilën po kalojnë sot këta fëmijë dhe më kujtuan raste edhe të fëmijëve, pra bashkëmoshatarëve të mi atëherë që vinin ditën e parë të shkollës jo me rroba të reja, jo me çanta, madje që mbajnë mend raste që i mbanin librat edhe në qese, apo edhe nuk kishin për të blerë fletore. Dhe këto ishin ato ngacmimet e mia të brendshme, cilat më bën që të kontaktoj në mënyrë të shpejt me njerëz të cilët unë bashkunoj. Pra i kam miqtë mi, por edhe kur bëhet fjalë për raste të tilla, ne bëhemi bashkë dhe organizohemi dhe bëjmë këtë bashkimi bën fuqinë gjithmonë. Dhe rezultati është se për këta 26 fëmijë, ne mundëm që të dërgojmë çantat të dielën, pra 2 ditë përpara, në Kavaj, ku kishte fëmijët tim që i përkisnin Kavajës, i përkisnin Rogozhinës dhe Elbasanit, dhe veç të shihje gëzimin dhe lumturinë e këtyre fëmijëve. Ti, domethënë, është një tjetër botë e fëmijëve. Ndoshta për dikë që dëgjon tani thotë, "Ok, çaj ka dhënë? Ka dhënë një çantë, mjete shkollore dhe vetëm kaq." Por jo. Për ata fëmijë ishte e përkthyer gjithë në buzëqeshje, në gëzim, e shikonin çantat, hapnin çantat. A kishte që ishte nga klasa e parë, ishin dy të klasës së parë, pastaj nisnin me rall, domethënë klasat deri në klasën 9. Çfarë të thanë se the që ata të dhanë buzëqeshje nga lumturia sepse i paisën me çantat e reja dhe mjetet e reja për fillimin e shkollës. Cilat ishin komentet? Më shumë se ajo se çfarë ti t'japin disa fëmijë të cilët ti ke kontaktin e parë me ta, se do të marrin parasysh që është hera e parë, ata nuk njohin, thjesht shikojnë që po u vinë dhe kanë në duar ato që u kishin kërkuar prindërve. Dhe në fakt nga komunikimet që pata me disa prindër ishte që dhe vetë prindërit ishin përfshirë emocionalisht tek ajo se çfarë po bëje, për shkakun se gjatë gjithë kohës fëmijët u kishin thënë që shiko se dua çantën, dua çantën, dua çantën, si do shkoj unë në shkollë pa një çantë, pa fletore, pa mjetet e tjera didaktike. Pra, vetëm një ditë përpara shkollës, atë kur edhe më tha një prind që i kishte humbur shpresa, tha djali, tha për t'i pasur edhe këtë vit, sepse ishin familje vërtet shumë e varfër, dhe ishte jetim, kishte vetëm njëri nga prindërit dhe mundësia ekonomike ishte nga vetëm një ndim mujore sociale që merrte diku 35-40.000 lekë dhe pamjaftueshme totalisht për shkak se rritja e çmimeve e shumë shërbimeve tjera i ka bërë familjet shqiptare ta vuajnë edhe më shumë varfërin. Por për të mbetur në rastin konkret, për jetimet nga fëmijët ishin nga më të ndryshmet.
e para një gëzimi mes njëri tjetrit. Pra kur të gjithë shikonin njëri tjetrin që kishin çanta dhe duke i krahasuar me njëri tjetrin, duke i hapur, duke parë që gjitha i kishin aty sa i përket gjitha mjeteve që u duhen atyre për të nisur shkollën, pra dhe për të përdorur ato për gjatë gjithë orëve të mësimit. Dhe ajo faleminderit që ata thoshin, ishte, nuk ishte asnjë lloj çmimi. Paktën në atë ndjesinë time dhe kur ti shikoja që 26 fëmijë janë të gjithë të kompletuar, kanë marrë gjithë çantat e shkollës dhe mjetet e tjera, patjetër kishte një lloj kënaqësie mjaft madhe dhe ato ditë lodhje, pra për ato se ishte një kohë shumë e shkurtër që ne jemi organizuar për te i punës, për te i çdo gjë tjetër, pra u desh kompletimi, blerja, shkuarja në qendra tregtare etj etj. Dhe patjetër doja shumë që të falenderoja se gjithmonë në Shqipëri promovohen apo kohën më të madhe e zën kriminelët, e zën vrasjet, e zën pse ti mpe dhe unë të vras, pse ai më çoi gardhin një 3 metra mandej dhe unë e vras. Po politika, po korrupsioni, po abuzimet, po çdo gjë tjetër dhe në fakt janë ca njerëz të tjerë që janë hije të cilët janë të parët që përgjigjen kur bie fjala për këto raste dhe patjetër duhet të falenderoj një mikeshën time Arlinda Marko e cila më ka nxitur dhe më ka vendosur kontakt me një kancelari e cila na përgjigj në kohë shumë të shpejtë B2B office diçka e tillë dhe ndërkohë më bëri përshtypje që pasi unë publikova në rrjetet mia sociale që kemi nevojë edhe për pak ndihmë sepse kishim vajtur deri në gjysmën e punës, më bëri përshtypje një djalë nga Kavaja, Fisnik Qosja, i cili në vendosje të vinte nga Kavaja në Tiranë vetëm për të mundësuar 20 çanta fizike pa kompletuar pjesën tjetër sepse ato i kishim në gjendje për këta fëmijë. Pra, erdhi nga, duke qenë se ndjente më shumë, duke qenë se ishte dhe vetë nga Kavaja dhe fëmijët pjesa më e madhe ishin nga Kavaja, vendosi që të kontribuonte me 20 çanta. Pastaj thirrja jote prekur shumë njerëz. Pra, me një thirrje të thjeshtë e bërë në rrjetet sociale, ti arritet të prekësh, por edhe të bëri përshtypje një vajzë, në fakt. I është një mikesha ime, Besmira quhet, dhe në fakt Besmira ka ditëlindje në tetor dhe tha kisha dalë tha për të blerë një fustan, për të zgjedhur një fustan. Dhe më del tha që ti kishe shkruar, tha që kërkoje që të bëheshim bashk për të ndihmuar këta fëmijët dhe vendosi që të bënte një çantë e kompletuar e gjitha me mjete shkollore dhe në fakt më çon edhe një mesazh që kishte bërë me nënën e saj. Teksa i shprehte, i kishte treguar se çfarë kishte lexuar dhe i thotë që nuk bleva fustanin ditën e sotme, por vendosa që të bëj këtë gjest dhe dua thotë që asnjëherë s'kam falendëruar as ty as babin për atë mirë që më keni bërë mua, që asnjëherë s'm ka munguar asnjë gjë. Pra, për jetimin që ajo kishte marrë dhe historia jetësore kishin bërë që në mes të fustanit që do zgjidhte për ditën që unë besoj se patjetër do e blej për atë ditë, vendosi që atë shumë që kishte të parave ta shpenzonte për një çantë, për dhe mjetet shkollore për një fëmijë. Dhe përjetimi i saj ishte mjaft i madh. Osman, gjithmonë unë e di të paktën që ka pasur edhe raste të tjera që nuk e dashur ti ndash publikisht. Pra ke zgjedhur që të ndihmosh me aq sa ke mundësi në mënyrë private pa e treguar, pa e bërë mediatike. Pse ke zgjedhur që kohët e fundit këtë gjë ta tregosh edhe për publikun, edhe për popullin? Po, në fakt, unë kam shumë kohë që jam përfshirë në këtë lloj ndihmese dhe them që një kraj i madh më është bërë qenurit gazetar, duke qenë se mundësia të bish në kontakt me histori të ndryshme njerëzore është shumë e madhe, por nga ana tjetër edhe të qenurit në këtë profesion të jep mundësi që ti të bësh diçka. Paktën unë kështu e kam parë dhe kam shfrytzuar maksimalisht këtë pjesë. Në mërë realisht, kur është bërë, ka qëtë diskutimi për raste që kam pasur nevojën e tjerve dhe kam bërë thirrje sociale, pra në rrjetet e mia sociale, pa tjetër më është dashur që edhe përfundimin, që gjithmonë ja kemi dalë deri më tani fatmirësisht, ta publikoj aty. Dhe kjo ka shërbyer si një lloj nxitje tek tjerët që ose të marrin nisma ose të bashkohen, për të thënë që kaq e thjeshtë është, mjafton të kesh dëshirë dhe vullnet dhe gjërat pastaj ecin. Tani që i publikon, ke më shumë njerëz?
Por, vetëm për t'i këtër përgjitë dhe më pas do dal dhe aty, kote fundit ka vendosur që të publikoj çfar bëj vetëm për të nxitur dhe për të dal nga ajo rutina ku jemi futur. Kaluam një pandemi që ka lënë shumë stres dhe angst tek njerëzit, kemi përgjatë gjithë kohës që vetëm njerëzit gjojnë lajme, marrin vetëm negativitet, sepse 15 lajmet janë negative, kemi një kulturë në fund e cila nuk e shbon situatën, dhe mendoj se në Shqipëri ka ardhur koha që gjithë bëjmë nga pak, dhe atë që bëjmë, ta publikojmë, ta nxjerrim për një lloj nxitje edhe tek tjerët, sepse është bërë shumë e rëndësishme sot që jo vetëm të flasim për gjërat negative që ndodhin këtë vend, që janë vërtet shumëta, por ta shikojmë edhe anën pozitive të gjërave, vetëm kur njerëzit duan, mund të organizohen dhe mund t'ja dalin. Dhe kjo do të thotë edhe më shumë, se unë shikoj gjërat jo vetëm momentale dhe të kohës, por dua të them që vetë ne të rritë, kryesisht cilët jemi ata që do egzojmë këtë vend, do krijojmë familjet tona këtu, duhet të reagojmë edhe më shumë ndaj gjithë fenomeneve sociale të cilat ndodhin në Shqipëri, qofshin këto të gjitha formave. Prandaj gjithmonë kam zgjedhur dhe kam vendosur që atë kohën time të lirë përveç punës, sepse siç e dini, kam dhe një punë qendrit gazetar, ta shfrytëzoj dhe ta t'ja dedikoj njerëzve të cilët kanë nevojë, dua një lloj shtyse që të mos bien në atë varfërinë dhe skamjen ku jetojnë, pra kanë nevojë për një tërheqje. Dhe gjithë ne si shoqëri këtë gjë duhet ta bëjmë, që edhe ata fëmijë të cilët sot janë varfër, të munden që të ecin përpara, por ndoshta edhe një nga ata 26 fëmijë, po marr rastin konkret, nga ky rasti, ndoshta mund të ndikohet dhe nesër duke qenë një njerëz i suksesshëm dhe që mund t'ia dalë, patjetër që duhet dhe do jetë ndikues edhe tek tjerët. Dhe unë realisht doja të falenderoja edhe Ana Shkrelin e botimeve Berk, e cila në momentin e parë që i tregova për këta 26.000, vendosi më njëherë që për secilin prej tyre ti dedikonte një libër në edhe patjetër lidhur edhe me moshën e tyre. Pra çka do të thotë që në momentin që shumë njerëz, cilët nuk është se janë të pasur apo janë njerëz cilët një shumë e caktuar nuk i bën përshtypje. U bën se e kanë pjesë të rrogës. Të dilja, e kanë pjesë të djeshmërisë. Në vazhdim me pyetjes së kolegës Klojdes, që po të pyes, pra, kjo është për çën këto nisma vullnetare që ti ke ndërmarr janë për shkak se ti ke vendosur që ti jesh edhe më altruist ndaj të tjerëve të cilët kanë më shumë nevojë për ty, edhe të marrësh nisma të kësaj natyre për të ardhur në ndihmë, duke i bërë në mënyrë publike, apo edhe sepse kjo mënyrë e t'i bëjë gjërat publike edhe tërheq njerëz të tjerë të cilët i bashkohen thirrjeve të shumta në fakt, të cilat i bën në rrjetet sociale. Pra nuk është vetëm pjesa altruiste, besoj janë një kombinim i të dyja. Do t'rregohem i sinqert, ndoshta ka shumë pak herë kam thënë këtë pjesën. Arsyeja pse un jam kaq shumë i lidhur me këto lloj ngjarjesh dhe marr kaq shumë nisma, lidhet edhe me përvojën time jetësore. Un jam rritur në Cerik të Elbasanit, kam pasur një fëmijëri jo shumë të themi të lumtur sa i përket anës financiare, kam qenë tek ato familje që nuk mund të quaj as e mesme, por as jashtëzakonisht e varfër. Kam qenë diku aty në mes dhe kam pasur nevojën e një topi. Kam pasur nevojën e një, nuk e di, të kisha sa më shumë të bleja rroba në fillim vitit shkollor, por nuk mund t'i kishim, për shkak gjendjes ekonomike atëherë, por edhe të kohës patjetër. Kështu që më pas ka ndodhur pjesa që kam pasur një humbje në familjen time dhe atë pjesën, atë zbrastin e mbusha me duke bërë të tilla gjeste. Dhe plotësohesha jashtëzakonisht shumë dhe në momentin që hyra edhe më shumë kësaj gjëje, kuptova që po, unë nuk është se jepja për ata tjerët, pra që ishin gjyshër, këto janë kategoritë që unë merrem, gjyshër, gjyshe dhe fëmijë të vegjël, por më jepnin edhe ata mua shumë. Pra ishte një pjesë që unë jepja diçka, por edhe ata më jepnin diçka. Dhe kështu që e kam vazhduar sepse ndihem mirë me veten time, e cilësoj një kohë jo të çuar dëm duke qëndruar kafeve apo duke shkuar pubeve, nuk kam asgjë për njerëzit që shkojnë sepse zgjedhja atyre, por flas për veten time, kam zgjedhur ta që kohën time të lirë ta kem produktive. Përveç pjesës. Atë janë bashkuar njerëz tani nga këto thirrje publike. Patjetër që shumë. Unë kam fituar shumë miq që tashmë i kam pjesë të përditshmërisë time vetëm sa i të këtyre nismave. Dhe do kujtoj një që më kam lënë jashtëzakonisht shumë brez, ka qenë e këtij fundit vitit shkollor të vitit kaluar, kur rreth 42 fëmijë nga një fshat i Librazhit erdhën për herë të parë në Tiranë.
në vitin 2022, ndodhte kjo, që nuk ishin qenë asnjëherë në Tiranë, i organizuam duke i çuar në kinema, i çuam në një qendër lojrash që është më e madhe në Shqipëri. Më pas i çuam në kopshin zoologjik, u siguruam dhe një vakt ushqimor. Dhe ajo ditë, për këta fëmijë, domethënë ka qenë vërtet e paharrueshme sepse ka marrë një feedback jo vetëm nga fëmijët, por edhe nga prindërit e tyre. Pra, duhet vetëm kaq pak që ti të ndikosh, të kalosh një ditë shumë të bukur me fëmijët, por edhe të ndikosh ata për këtë se çfarë u bë. Që ata, pra ky është gjithë filozofia e paktën që unë ndjek. Që gjërat hajtë i bëjmë bashk, nuk ka nevojë që dikush të marrë flamurin sepse nuk ndryshon dot asgjë, por duke shpërndar pozitivitet dhe energji pozitive tek sa më shumë njerëz, edhe ky vend ndoshta do bëhet më i mirë. Shpresojmë gjithë këtë përderisa kemi vendosur të jetojmë në Shqipëri, por të japim ndonjë shembull pozitiv tek ata fëmijë. Dhe në fakt, ti bën një të mirë, ajo e shikon dikush tjetër, e lexon dikush tjetër, do ta bëjmë me një komshi, do ta bëjmë me një tafërt. Pra, të krijohet ky zinxhiri i fortë dhe i qëndrueshëm, dhe kështu do të kemi sa më pak të varfër në Shqipëri. Tek e fundit duhet ishte detyrë e shtetit kjo, e politikave shtetërore dhe jo detyrë e qytetarëve. Mund ta ndalim pak këtu një mesazh të shkurtër. Besoj që kushdo që i lind në zemër një dëshirë për të ndihmuar, besoj do ta gjej veten tek çdo gjë që ju that. Por një mesazh kundrejt institucioneve përkatëse, ndoshta për vëmendjen e munguar, drejtuar këtyre rasteve, ose ndoshta për t'ju ndihmuar juve, me që keni ndërmarr këtë nismë. Un kam parë shumë fëmijë, gjatë do ta lidh këtë me atë përjetimin personal, që kur teksa shkoja në plazh, shikoja fëmijë të vegjël, të moshave 8, 9, 10, 11 që shisnin fruta, kam takuar në Tiranë fëmijë që shesin lule. Kjo është një fëmijëri e vështirë që ata po përjetojnë sot, sepse një fëmijë 10 vjeç të shesin produkte të Tiranës është një sfidë goxha e madhe, është një rrezik shumë i madh që ndërmarrin edhe prindrit, por nuk kanë zgjidhje tjetër. Dhe kjo për të thënë që institucionet shtetërore nuk mundet dot që të mbyllin syt përballë gjithë kësaj çfarë po ndodh, jo për të vajtur dhe për të proceduar prindërit që ti pse e nxjerr fëmijën sepse në fakt nuk u ka mbetur rrugë tjetër për ta bërë këtë gjë. Por ama ata duhet të parandalojnë situatën që në fillim. Nuk duhet që institucionet shtetërore të mbyllin syt përballë asaj se çfarë po ndodh. Pra si mund bëhet ndryshe? Ti duhet të ndihmosh familjet, jo me ato 30.000 lekë në muaj që ata s'mund bëjnë asnjë gjë. Ti nuk mund të ndihmosh familjet që janë vetëm me një prind, me një, nuk e di, as papaka ushqimore, as një lloj kujdesi tjetër social. Vetëm një pension marrin. Vetëm marrin vetëm një pension dhe ti duhet t'ja dalësh vetë, ndërkohë që mund të kesh 2 fëmijë, 3 fëmijë, ty të kërkojnë që të mos ndoshta të mos ndjekësh një punë, por ama mund të ketë prindër të cilët janë në gjendje shëndetësore të vështirë, ka prindër, ka fëmijë të cilët nuk i kanë të dy prindrit. Pra, shteti jon duhet patjetër të çojë një vëmendje jashtëzakonisht shumë të madhe tek këta fëmijë dhe tek kjo kategori në mënyrë të tillë që momentin që do filloj shkolla, sepse nuk janë vetëm këta 26 fëmijë, po të ishin këta 26, hajtë se po ja bëjmë halal dhe po themi hajtë se këto i mbyllëm ne. Por janë shumë në Shqipëri, mjafton dalësh, nuk po them në fshatra të thellë, sepse atje as nuk diskutohet. Por po them në periferi të Tiranës apo periferi të qyteteve si Durrësi, Elbasani që gjoja janë afër qendrës së Shqipërisë, pra kryeqytetit të Shqipërisë. Kam përshtypjen që gjithë edhe në pranë shtëpive e kanë patjetër. Por i kemi të janë komshit tan, janë të afërmit, janë njerëz që jetojnë lagje, janë të shumë njerëzit që vërtet kanë nevojë. Që ndoshta kjo mund të jetë thirrja jote që edhe njerëzit kushdo që të mundet nuk ka nevojë ndoshta të bëj shumë larg për njerëz të tjerë, po të bëj për komunitetin e tij, për lagjen, për ta afërmit. Gjithmonë i referohen fjalës Nën Terezës që thotë gjithmonë mund të bëjmë gjëra të vogla por me dashuri të madhe. Ne kemi në dorë për të ndryshuar shumë gjëra. Për momentin që ne si shoqëri kemi lënë që gjërat shkojnë në këtë lloj forme, në këtë vend, patjetër që mundemi që vetë në mënyrë personale apo vetë organizuar në shoqërinë tonë mundemi që të ndikojmë apo të marrim nisma që mund t'i shërbejë 1, 2, 5, 10 personave të tjerë, që mund të jenë familje të varfër, mund të jenë fëmijë të tjerë, mund të jenë fëmijë me probleme shëndetësore të spektrit autik apo dhe autizëm, të sindromës Down ndjes, që do të thotë që mundësitë për të ndihmuar në Shqipëri dhe për të marrë nisma fatkeqësisht janë të mëdha, e them fatkeqësisht sepse nuk duhet të ndodhte në këtë formë që njerëz të merrin nisma për të lumturuar fëmijët sepse nuk konceptohet kjo. Unë gjithmonë e them në Shqipërinë e vitit 2022 teksa
jemi kandidat tashmë për të plotësuar detyrat e shtëpisë për të hyrë në Bashkimin Evropian. Çka do të thotë që puna që është përpara apo që na duhet të bëjmë është shumë e madhe, por nga ana tjetër, patjetër është shumë e nevojshme që gjithë të tregojmë, unë jam i sigurt që shqiptarët e kanë atë shpirtin e bardhë dhe duan të ndihmojnë, por duhet që në mënyrë të organizuar të bëhemi sa më shpejt dhe në mënyrë sa më të madhe dhe të organizuar pjesë e këtyre nismave në mënyrë që tek e fundit bëjmë vetëm qoftë një fëmijë të lumtur. Urojmë që kjo hapësirë televizive të ketë shërbyer për t'i bashkuar sa më shumë. Shumë shumë faleminderit dhe juve. Shumë mesazhet që përsove dhe shumë suksese për të ndihmuar sa më shumë fëmijë. Do kemi shumë gjëra përpara, kështu që do jemi prapë. Faleminderit shumë. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish me të tjera diskutime.